ju tregoi pse Enver Hoxha ishte më i ndershëm se Sali Berisha. Ish-kreu i Aleancës Kuqezi Kreshnik Spahiu ka komentuar aktualitetin politik në vend. Spahiu, duke analizuar figurën e Berishës, shprehet se edhe Enveri, nëse do të ishte lider në demokraci, do të ishte më i butë se Berisha dhe që as krahasoj me të në kontekst tjetër. Enver Hoxha ishte më i ndershëm se Berisha. Hoxha, deri në minutën e fundit, qëndroi aty sekretari partisë, nuk i kaloi stafetën Ramiz Alis derisa ndroi jetë. Nëse Berisha do të ishte sekretari par në kohën e komunizmit, do të ishte më i ashpër se Enver Hoxha. Po t'i ballafaqojmë në distancë, Berisha ka karakter më agresiv se sa Enver Hoxha. Nëse Enver Hoxha do të ishte në demokraci, nuk do të ishte një lider politik më i ashpër se Sali Berisha. Mendoj që Enver Hoxha do të ishte më tolerant se Berisha.